Mahallenin tutanı çmeç. Ju përshëndesim, na thoni dy fjalë. Ju është po, Duka, atër, të lutem. Duka është prerë se nuk ka. Ju lutem mos na prishni festën. Ju lutem mos na prishni festën me personazhin që vjen dot i zemrën lloj. Ju lutem. Duka është prerë se nuk ka asnjë përplasje me me ju. S'ka përplasje, s'ka përplasje me njëri fare. U thjesht janë përfaqësuesi një institucioni që është mbyllur stadiumi edhe një personazh që ka për 4 javë nuk duhet shkojë, çka s'ne kemi planuar të kaq. Duke ne keni në sallë tani. Nuk dëgjuat fjalën e tij, po është në sallë. Kam ngrënë një gjest shumë të mirë, mos e prish më gjestin. Tani